Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Zgjedhjet e 12 prillit për shumë çka vlerësohen si të rëndësishme dhe vendimtare për vendin. Rezultati i cili do të del nga zgjedhjet do të determinoj fatin e subjekteve politike të cilët do të krijojnë në qeverisin e re për një mandat të ri 4 vjeçar. Pranvera e këtij viti është sfiduese për vendin, sa i përket marrjes së datës, madje edhe miratimit të ligjeve me prioritet, me theks të ligjit për prokurorin publike, por dhe mbajtjes së zgjedhjeve të lira dhe demokratike si kusht për vazhdimin e proceseve integruese. Sa më shumë që po afrohet data e zgjedhjeve, aq më tepër po nxehet atmosfera politike. Partitë vazhdojnë me kritikat dhe akuzat e ndërsjella ndaj njëra tjetrës për të borat apo të paborat. Opozita pretendon që ta mund pushtetin dhe të marrë timonin për qeverinë e re. BDI ashtu si partitë e tjera në pushtet, pra edhe si LSDM është e mobilizuar në teren, po punon që sërish të fitojë edhe një mandat të ri qeverisës. Në studio me mua sonte në argument është Artan Grubi, deputet, kryetar i Komisionit për Çështje Europiane, shef i kabinetit të liderit të Bashkimit Demokratik për Integrim, zoti Italia Meti. Zoti Grubi, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi të rikthehesh gjithmonë në shtëpinë e shqiptarëve në televizionin kombëtar këtu të Mëdyshit. Faleminderit. Atëherë mos harrova ndonjë post tjetër që e lash pa përmendur? Sekretar organizativ i Bashkimit Demokratik për Integrim, por tashmë me mbajtjen e kongresit ton të 4 zgjedhor, kemi të zgjedhur vetëm kryetarin e partisë dhe këshillin e përgjithshëm dhe mbas zgjedhjes së këshillit të përgjithshëm, aty më pastaj duhet të zgjidhet kryesia qendrore e re e Bashkimit Demokratik për Integrim, ku dhe do zgjidhen edhe sekretarët, sekretari i përgjithshëm, sekretari organizativ dhe njërisi që kemi sjell me ndryshime statutare në kongresin e fundit, sekretari për mundësi të barabarta, që është një hap shumë i guximshëm nga një parti politike shqiptare dhe si gjithmonë jemi avangard dhe në fakt me ndryshime statutare sollëm edhe këtë post të ri në nivelin e sekretarëve partiak, kështu që uroj që ky post i ri, personi i cili do të udhëheqë ose e cila do të udhëheqë, do sjell risi në politikë bërjen duke mundësuar mundësitë barabarta për të dyja gjinit fillimisht, por edhe për të gjitha kategoritë. Do të shohim për atë. A keni dëshirë të kandidoni për deputet sërish për përbërjen e re parlamentare? Nuk ju pyes a do të kandidoni, sepse mund të më thoni që varet organet e partisë, do të mbajmë mbledhje, do të vendoset kush do të jetë apo jo. Po ju pyes, a keni dëshirë të kandidoni ju personalisht për përbërjen e re parlamentare të 10-ën me radhë në Maqedoninë e Veriut? Shumë faleminderit për pyetjen. Do thot, karrierën kam filluar me punë me komunitetin ndërkombëtar. Rreth 14 vite kam punuar në organizata dhe qeveri të huaja, në vend dhe jashtë, dhe kam vijuar me aktivitetin tim politik në shoqëri civile këtu në Maqedoni, nëpërmjet televizijës Zhohu, të cilën e themeluam bashkë me ca shok në vitin 2006 deri në vitin 2011, prej kur u kyçja në politikë. Dhe gjithë kjo ecuri e karrierës time këtu në Maqedoni ka qenë në shërbim të qytetarit, ashtu si që ka qenë dhe gara ime për mandat për deputet. Jam deputet që nga viti 2014, do thotë kjo është mandati imi dytë. Asë njeri nuk duhet i plot, për fatë të keshë, për arsye se që të dy janë me zgjedhje të parakoshme dhe përfundojnë parakohe këtu në Maqedoninë e Veriut, dhe tashmë po ballafaqohemi me sfidën e zgjedhjeve të 12 prillit. Pyetja juaj shumë e drejtë për drejtë dhe do i përgjigjem as sa mundem, duke patur parasysh zhvillime se jemi akoma herët para përmbylljes e listave të deputetëve. Në këtë përbërje të kuvendit, kisha fatin dhe me delegimin e përgjegjësisë nga zoti Akmeti dhe nga partia ime që të udhëheqim me Komisionin për Çështje Evropiane, që të jem një nga deputetët protagonist në të gjitha proceset e rëndësishme që të angojnë qytetarin e thjeshtë dhe vendin, duke filluar që nga çështja e gjuhës, barazia gjuhësore. Ju e mbani mend se ai proces kaloi nëpërmjet të Komisionit për Çështje Evropiane, të cilin e drejtoja unë, dhe një herë po në tre lezime, pasi që edhe ktheu. Ka pasur reagime nga opozita sigurisht, sepse ishte me flamur. Po,
është me flamur për arsye se është në programin vjetor të ligjeve të cilët duhet të sillen për të parafruar legjislativën tonë me Bashkimin Evropian, të cilën e përfilon qeveria dhe çdo ligj i cili është në atë listë në paaquhet, është pjesë e reformave të cilat në fakt na sjellin në përputhshmëri me legjislativën e Bashkimit Evropian dhe që gjitha vinë me Yll Evropian në kuvent. Ta vazhdoj aty ku e ndala, do thot ligji për përdorimin e gjuhëve, duke sjell barazinë gjuhësore, më pastaj të gjitha reformat të cilat sollën deri te në fakt edhe marrja e ftesës për në NATO, si dhe në prak të Bashkimit Evropian të hapjes të çeljes së negociatave, për antarësim të plot në Unionin Evropian, duke vijuar edhe me çështjen e emrit, siç e thini, edhe marrveshja kaloi nëpërmjet Komisionit për çështje evropiane, edhe marrveshja për shinjësitë mirë me Bullgarinë kaloi nëpër Komision për çështje evropiane, kështu që të gjitha ato çështje për të cilat në fakt unë hyra në politikë, për të arritur një barazi etnike, një barazi të qytetarëve shqiptar në Maqedoni, për të arritur drejtimin e velave të kësaj anije të quajtur Maqedoni drejt Brukselit, tashmë u rumbullaksuan dhe për fat të mirë, me përkrahjen e gjithë kolegëve dhe në veçantë të liderit Ahmetit dhe Bashkimit Demokratik për Integrim, kisha mundësinë që të jem protagonist në rrumbullaksimin e gjitha këtyre proceseve dhe ndoshta ka ardhur koha tashmë që ta sprovojmë veten në sfida të reja. Unë jam në dispozicion për zotin Ahmetit dhe për Bashkimin Demokratik për Integrim, por më së shumti jam për qytetarët dhe me përkrahjen e që të gjithë këtyre faktorëve që i përmenda, vlerësoj që do gjinte zgjidhja më e mirë për të ardhmen individuale, por gjithmonë të mirën kolektive. Për zgjedhjen për fushatët, sigurisht se do të përqendrohem pak më në brendi të këtij argumenti. Tani do doja të flasim pak për aktualitetin. Sot në Komisionin për Sistem Politik u kishte një dramë të vërtetë, sepse pozita dhe pushteti dhe opozita në fakt nuk mund të dakordohen që të arrinë një konsenzus rreth ligjit për prokurorin. Është të vërtetë se ligji miratohet nga politika, por jo për politikan, dhe në këtë rast çfarë është duke ndodhur, zoti Grubi, pse është kaq vështirë të arrihet një konsenzus për një ligj i cili është parakusht për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian? Nuk do isha dakorduar me konstatimet e juaja, për arsye se të gjitha deklarata, duke filluar nga kancelarja Angela Merkel, kancelarja gjermane, po dhe të gjithë kryeqytetet e vendeve antare të Bashkimit Evropian, konstatuan që Maqedonia e Veriut, por edhe Shqipëria, i kanë përmbushur të gjitha kushtet për marrjen e datës për fillim të negociatave me Bashkimin Evropian, dhe kjo ndodhi qysh në tetor, ndërsa zonja Merkel e përsëriti dy ditë më parë po të njëjtën deklaratë me zotin Rama, kështu që Maqedonia i ka përmbushur të gjitha kushtet e kërkuara nga Brukseli dhe nga komuniteti euroamerikan për të antarësuar në NATO dhe për të filluar negociatat për antarësim me Bashkimin Evropian. Mos harron zotin Varhej, i cili ishte para do kohën në Maqedoninë e Veriut për një vizitë zyrtare nga Tirana, erdhi me njëherë në Shkup dhe me njëherë pas porosisë të ti dhe thirjeve të ti, disi pas një qetësie, filloj një stuhi sërisht rreth nevojës për miratimin e ligjit për prokurori, për të cilën ka një vit që subjektet politike nuk mund të dakordohen. Pra po pyes, pse është kaq vështirë që të arrihet një konsenzus dhe të miratohet një ligj i cili do të sillte zgjidhje për të dënuar krimin dhe korrupsionin. Sot kishte një mesazh dhe nga ambasadorja amerikane, që të gjithë që janë të gabuar para ligjit duhet të ndëshkohen. Në rregull, dua të jem shumë shpjegues dhe dua të jem shumë i qartë për qytetarët që ta kuptojnë drejt, për arsye se ju kërkoni një përgjigje të shkurtër dhe të drejtë për drejtë, ndërsa problemi është shumë i ndërlikuar dhe shumë i gjatë. Arsyeja se pse jemi në këtë gjendje është për arsye se rrethanat në gjyqësor dhe në prokurori janë të mjera dhe janë për të ardhur kesh, dhe këtë e kemi konstatuar jo vetëm ne si Bashkim Demokratik për Integrim, por të gjitha raportet ndërkombëtare, të gjitha anketat në të cilët marrin pjesë qytetarët, dhe ne të dy dhe të gjithë qytetarët që po na ndjekin janë dëshmitar të një drejtësie selektive e cila po imponohet në gjyqësor dhe në prokurori këtu në Maqedoninë. Prandaj kemi dalë me instrumentin dhe me politikën e vettingut si një prioritet joni programor, edhe për instrument për të ardhur deri te sundimi i ligjit. Mos harroni, pa sundim të mirëfill të ligjit, pa parashikueshmëri ligjore, ku do të fitoni drejti dhe jo i forti, nuk mund të ketë
as zhvillim ekonomik, as mirëqenje qytetare e as integrim euroatlantik. Mos e shifni këtë çështje sikur shumë të ndarë për të miratuar një ligj i thjesht në bashkimin në më fal në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut me 2/3. Duhet të analizohet të gjithë situata në gjyqësor si elementi më korruptiv i kësaj shoqërie, i cili na ka sjell në këtë gjendje në të cilën gjendemi sot. Ju jeni dëshmitar të rastit Treket. Ju jeni dëshmitar ku institucionit të cilin ne themeluam. Ka zgjidhje, a jep zgjidhje vetëm ligjore ky ligj apo jo, sepse ligjet ekzistojnë. Ligjet ekzistojnë. Ju keni keni departamente në prokurori, të cilët mirë me përndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit të nivelit të lartë, i cili udhëheqet nga zonja nga prokuroria Vilma Ruskoska dhe mund të ndjek të gjitha këto për të cilët ju pengrisni shqetësimet qysh sot, qysh nesër. Dhe siç po e shohim rastin edhe me skandalin e fundit të lakmisë Reketin. Do thotë ne po përpiqemi që të instalojmë një mendësi të veprimit europian, euroamerikan, euroatlantik, edhe në gjyqësor, edhe në prokurori, pa paragjykime etnike, pa paragjykime politike, pa paragjykime partijake dhe pa porosi me telefonata të çfarë do të shoh vendimit të prokurorit apo të gjykatësit. Ne si shqiptar kemi qenë viktima, edhe Bashkimi Demokratik për Integrim, por edhe të gjithë shqiptarët shqiptar në këtë vend kanë qenë viktima të një sistemi paragjykues të gjyqësorit dhe të prokurorisë dhe prandaj po insistojmë në instrumentin e vetingut që ta spastrojmë një herë mirë, jo vetëm gjyqësorin edhe prokurorin, por edhe politikën. Ne kemi arritur të përpilojmë një draft list të cilin ja kemi dorëzuar edhe LSDM-s edhe VMRO-s dhe e dini që jemi pionerë, jemi të parët të cilët kemi dalë me idenë e vetingut të mirë fillt këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut, po jo duke filluar nga prokurori dhe gjykatësi, por duke filluar nga vetvetja. Bashkimi Demokratik për Integrim instaloi vetingun në parti. E dini që në fillim të vitit filluam riantarësimin e gjithë antarësisë tonë që nga fillimi, që nga zeroja filluam të antarësojmë antarët tonë dhe vetingun e parë e instaluam në mos pranimin e fletë antarësimeve nga njerëzit të cilët nuk besojmë që përfasojmë vlerat e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe përçafon fuqishëm nga komuniteti lokal, nga mahalla, nga ndërtesa, nga fshati aty ku jetojnë dhe prandaj kemi refuzuar me 10 aplikime për antarësim në Bashkimin Demokratik për Integrim, duke instaluar vetingun në partinë tonë, i cili do vjen në çdo proces të mëtutjeshëm të emrimeve dhe të zgjedhjeve. Më pastaj dolëm me propozimin që ky veting të cilin ne kemi bën në parti ta instalojmë edhe në funksionet ekzekutive, legjislative dhe të pushtetit lokal, drejtor, zëvendësdrejtor, sekretar shtetror, në të gjitha nivelet e përfaqësimit, në të gjitha partitë politike, në gjyqësor dhe në prokurori. Ajo është një proces shumë i gjatë, zotë. Nuk është fare i gjatë. Nëse ka vullnet politik, mund ta miratojmë qysh nesër këtë ligj dhe ta instalojmë vetingun për të gjitha këto institucione. Ajo çfarë po propozojmë ne? Ne kemi institucione në këtë shtetë të cilët e kontrollojnë funksionarin pasi që ta merë mandatin. Do thotë, unë jam i detyruar që të raportoj pronën time në Komisionin Antikorupcion, vetëm pasi që të zgjidhëm deputet. Pasi që zgjidhëm deputet, nuk mund të ta marë mandatin, ose kryetar komune, se çfarë do qoftë, nuk mund më të ta marë mandatin as kusht tjetër, përveç se nëse nuk jep ti dorëheqje vetë. Ne po kërkojmë që të kontrollohen të gjithë kandidatët para se të zgjidhen. Si drejtor, zëvendës drejtor, sekretar shtetëror, zëvendës minister, deputet, kryetar komune, borde drejtuese, në të gjitha institucionet e shtetit, ata duhet i shërbejnë qytetarit e jo qytetarit i shërbejnë funksionarit. Prandaj, këto duhet të kontrollohen para se të zgjidhen. Qytetarët do duhet të dinë se kë e zgjedhin, çfarë përfaqëson Artan Grubi, çfarë pronë ka Artan Grubi dhe gjithë ato 120 deputet tjerë të cilët janë në listë apo ministra apo drejtor. Më pastaj me të njëjtën do kalojmë edhe te gjyqësori dhe te prokuroria. Ta shohim se si kanë ardhur deri te pronat në të cilat tash i kanë në dispozicion. Si ka mundësi do themelojmë agjencion të veçantë, njëjtë si kur agjencioni për antikorrupsion, i cili do zgjidhet në kuvend në mënyrë më transparente me intervista të drejtë për drejta në televizion, siç e zgjodhëm edhe agjencionin antikorrupsion, ti përbër nga ish gjykatës, ish prokuror, eminent figura të pastra me kredibilitet shoqëror, të cilët do instalojnë sistemin e kontrollimit elektronik të gjithë secilit prej nesh. Ideja është që nëse BDI-a propozon 120 deputet për të garuar në 6 njësi zgjedhore në zgjedhjet e 12 prillit, fillimisht i dorëzon ato emra tek agjencioni për konfirmimin e pastërtisë së karrierës së të gjithë këtyre 120 deputetëve me dhënien e një certifikate. Do bëhet kontroll në drejtorinë e tatimeve, në policinë financiare, në dogana, në gjykatë, në prokurori, në kadastër,
për pronën dhe situatën financiare dhe situatën për ndjekjen penale të gjithë tyre individëve. Pasi që të bëhet ky kontroll, lëshohet certifikat publike ku ju dhe i gjithë opinioni mund të shef se çfarë përfaqëson Artan Grubi, me çfarë prone hyn në politikë dhe me çfarë prone do të del në politikë. Të njëjtën ta bëjmë edhe për gjykatësit dhe prokurorët. Si ka mundësi që me mesatarisht 1000 euro rrok të bëhen me 10 prona me shumë pasuri dhe do të duhet që ta dëshmojnë prej ardhjën e pasurisë dhe parave të tyre. Prandaj, nëse ka mospërputhje të pronave, ose të pasurisë, ose të aseteve të individit me të ardhurat e ti ose caja mujore, atëherë do bëjmë vetingun dy shkallësh, vetingun e dytë, i cili në fakt do jetë kontrolli posaçëm vetëm për atë individ ose atë individe. Desha të ndërlidhem në këtë pjesë me faktin se kemi një komision i cili po ndjek krimin dhe korrupsionin apo komisioni antikorrupsion, i cili ka ngritur shumë lëndë, shumë për por nuk janë të proceduara. Që do me thonë, prap, problemi kyç është tek gjyqësori, sepse kemi gjyqësor jo efikas. Çfarë nëse Maqedonia së fundmi në raportin e fundit radhitet e 13 nivele më poshtë për korrupsion? Ju thash, veting, veting dhe veting, vetëm veting. Kemi arë në një situatë, fillet e angazhimit të Bashkimit Demokratik për Integrim në Politik kanë qenë për arritjen e lirisë dhe për arritjen më pastaj të barazisë. E dini që u bë lufta e vitit 2001, u ndryshua kushtetuta e Marrëveshjes së Ohrit, filluam me drejtat kolektive të shqiptarëve, universiteti, flamuri, gjuha, përfaqësimi i drejtë adekuat, për të vijuar më pastaj me përpjekjet tona dhe politikat tona për të arritur barazi në të gjitha nivelet, konsensualitet në zgjedhjen e presidentit, konsensualitet në zgjedhjen e kryetarit të parlamentit, kryetarit të federatës e futbolit, avokatit të shtetit, avokatit të popullit, ministrit të mbrojtjes, ministrit të punëve të mbrojtshme, dhe këtë e arritëm, edhe lirin, edhe barazin. Tash më hapi jo në jashëm në këtë mandat është arritje e barazis, jo se e drejtësis, më falni, jo selektive. Për arsye se edhe në kongres e diskutuam që kemi konstatuar drejtësi selektive në këtë vend. Shifeni proceset kundër shqiptarve, shifeni proceset kundër të tjerve. Vrasës i Bovanilis në Mosgaboj, i fëmiu të vogull Almin dhe notë me 6 vjetë. Jeni subjekt politik i cili jeni vazhdimisht në qeveri dhe nuk, a duhet vetëm të konstatohet apo edhe të veprohet në këtë drejtim? Bovanilis vret qëllimisht fëmije në syte e prinderve të vetë dhe merë vetëm 6 vjetë dhe lëshohet në liri. Dy shqiptarë të cilët në përleshje në mënyrë aksidentale, lëndojnë një Maqedonas i cili vdes mas 10 ditë në spital, dënohen me nga 19 vite burg për veprën e parë fare duke qenë të mitur. Do thot, kjo është një disbalanci jashtëzakont, kjo është një drejtësi selektive që nuk mund të ashohesh në ndonjë vend të Bashkimit Evropian. Ndërsa ti ndërlidhëm komentit të juaj, duhet të dini që politika dhe gjyqësori janë dy pushtete të ndryshme. Gjyqësori është pushtet në vete. As ministri i drejtësisë, as deputeti, as ministri nuk mund dhe nuk guxon të ndikon në vendimet e prokurorisë dhe të gjykatës. Ne mund të jemi vetëm palë. Gjykata dhe prokuroria janë të më vetme dhe vendosin në përputhje me ligjet të cilat i kanë ato. Për fat të keq, ato po vendosin me paragjykime etnike dhe me paragjykime politiko-partijake, duke imponuar drejtësi selektive. Tashmë, masi e konstatuam gjithë këtë gjendje të mjerueshme të gjyqësorit dhe politikës, ne kemi dalë me instrumentin e vetingut. Jo me shembullin e Shqipërisë, po me shembull unikat të cilën e kemi vërejt në Sloveni dhe në Letoni, në vende të Bashkimit Evropian, për konstatimin e pastërtisë së figurave të gjykatësit dhe të prokurorit, por edhe të politikanit njëkohësisht. Veting dhe vetëm veting mund të sjell një gjyqësor i cili do vendos në bazë të ligjit dhe jo në bazë të telefonatës së Zoranit apo Kristianit apo kush iniciativë si, apo ky draft ligj të cilin e keni dorëzuar në kuvent. Tashmë e shohim që edhe nëse dëmë. Po si ka në çdo ligj pothuajse i cili është në pritje për të miratuar në kuvent. Në fakt isha duke u hamendur gjatë kësaj jave ata lëshojmë në kuvent dhe të kërkojmë përkrahjen e partive politike në mënyrë të hapur. E shohim që lidhja social-demokrate e Maqedonisë ka filluar që të fletë për vetin, ka filluar që të fletë për pastërtin, ju kujtohet që një kohë ishte kundër, njëjtë edhe VMRO dhe PMN-ja në fillimisht ishte kundër, ndërsa tash edhe jo bashkangjit iniciativës e Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe shohim
një mbështetje edhe të qytetarëve. U pajtua krye prokurori, u pajtuan gjykatat, u pajtua agjencioni antikorrupsion, amerikanët sollën ca ekspert, nuk e di nëse e pat intervistën e ekspertës amerikane, të cilën e kishte sjellur ambasada ENKA-s për diskutuar për reformën në gjyqësor, ndaj ajo fliste në mënyrë të favorshme për vettingun, duke thënë që çdo kandidat për gjykatës apo prokuror në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kalon nëpërmjet një procesi të vettingut të dy fisht, një herë nga FBI dhe një herë nga institucione tjera. Dhe kjo bëhet në vazhdimsi e në veçantë në çdo 5 vite FBI, do thotë agjencioni kundër zbulimit brenda shtetit, i kontrollon gjykatësit dhe prokurorët në mënyrë të thuk, duke instaluar vetting të vazhdueshëm gjatë gjithë karrierës së tyre. Prandaj, ilaçi për drejtsinë selektive është vettingu. Ambasadori Zhbogar në komisionin të cilin e drejtoni ju, dy ditë më parë, bëri thirrje që ligjet që janë me prioritet, me thekst ligjin për prokurori... Në qofë se më lejoni të... ligjin për prokurori, se nuk e përfundova spjegimin në lidhje me ligjin për prokurori. Skandali i zhvatjes, skandali i lakmis, i cili ndodhi me Katica Janeva dhe me prokurorët e prokurorisë speciale, apo me gjithë institucionin, akoma më shumë e rëndoi kredibilitetin e gjyqësorit, i cili gjithashtu ishte i lënduar, prandaj dhe dolëm me propozimin për vetting. Bashkimi Demokratik për Integrim, për kra miratimin e ligjit për prokurori të përgjithshme. Dhe ne vlerësojmë që më me rëndësi është të instalojmë politika institucionale se sa politika kadrovike. Dhe është me rëndësi që ligji të jetë një instrument për të garantuar parashikueshmëri ligjore për secilin prej qytetarëve në proceset gjyqësore. Ne i kemi dhënë përkrahjen tonë, kemi dhënë dhe vërejtjet tona, insistojmë që në listë të inkorporohen dispozitat e ligjit për përdorimin e gjuhëve, insistojmë që në listë të përdoret edhe të instalohet edhe shumica e dyfisht në zgjedhjen e prokurorës së kësaj prokurorie për të cilën po diskutojmë, dhe e treta është në uljen e kriteret për zgjedhjen e prokurorëve për arsye të mungesës së përvojës aq të madhe 15 veçare të cilën e parashëh ligji për zgjedhjen e prokurorëve, që e pengon zgjedhjen e shqiptarëve në të gjitha këto institucione. Pra këto tre vërejtje i kemi kyçe dhe më vjen keq që në këtë janë pranuar propozim, këto si vërejtje që do të kalojnë apo është shumë e komplikuar për t'ia shpjeguar qytetarit, do thotë sot në Komisioni për Sistem Politik, kishim një debat publik i cili në fakt kishte të bërë me një temë krejtësisht tjetër, ndërsa diskutoheshte për një tekst të cilin askush nuk e ka parë në procedurë ligjore, për arsye se është vetëm një tekst i propozuar nga Ministria e Drejtësisë dhe nuk është në procedurë ligjore. Në procedurë parlamentare është teksti paraprak i dorëzuar nga Ministria e Drejtësisë, i cili ka qenë në Komisionin për Çështjet Evropiane të cilin e drejtoi unë dhe të cilin e hapa, nëse ju kujtohet, duke i miratuar 10 amandamente nga 81 sa ishin të dorëzuara. 4 ishin nga Bashkimi Demokratik për Integrim, disa nga LSDM-ja dhe shumica dërmuese nga VMR-ja. U dakorduam në takim me LSDM dhe me VMR-on për këto 10 amandamente dhe i miratuam. Një ndër ato amandamente ishte edhe barazia gjyqësore ose dispozitat nga ligji për përdorimin e gjuhëve të inkorporohen edhe në ligjin për prokurorinë të përgjithshme dhe ngjeci aty procesi për arsye se ndërpreva seancën e komisionit, duke thënë që për amandamente tjera do duhet të dakordohen LSDM, VMRO dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, takimi cili më nuk ndodhi asnjëherë për arsye se palët u ndan keqazi. Dhe tashmë po shohim një tekst propozim të ri, i cili u diskutua sot jashtë asaj se çfarë ishte tema e debatit publik në kuvent, dhe më vjen keq që Ministria e Drejtësisë nuk e ka pa të nevojshme që të inkorporon këto 10 amandamente të cilat i miratuam në tekstin e ligjit i cili është në procedurë të kuvendit, akoma vazhdon të jetë, edhe në këtë propozim të ri të cilin ne e prezentoj sot Ministresha Deskovska. Por, më duhet them, edhe ti përsëris vërejtjet e Bashkimit Demokratik për Integrim, ato janë inkorporimi i ligjit për përdorimin e gjuhëve, shumica e dyfisht në zgjedhjen e prokurorëve, si dhe kriteret për zgjedhjen e prokurorëve të tjerë. Po, isha duke thënë që ambasadori Zhbogar në komisionin të cilin e drejtoni ju para dy ditësh, bëri thirrje që kjo përbërje parlamentare të miraton në ligjet që i ka me prioritet, me tekst dhe ligjin për prokurori publike dhe vendi të organizoj zgjedhje të lira, korrekte dhe demokratike që garantojnë proceset integruese mëtej. Dhe tani, nëse ambasadori Zhbogar bën thirrje, kjo do thotë se ai ligj duhet
patjetër të kalojnë në këtë përbërje parlamentare, apo? Do ta kaloni, keni kohë, keni disponim, çfarë do ndodhi nëse nuk kalon? Ne e përkrahim ligjin për prokurorinë të përgjithshme dhe do të votojmë pro pas inkorporimit të amandamenteve tona ose ndryshimeve. Shpresoj që mos ketë nevojë për amandamente, por në formën e plotësuar Ministria e Drejtësisë ta dorëzon ligjin ashtu siç jemi marrë vesh dhe ashtu siç duhet të jetë në përputhje me ligjet ekzistuese dhe në përputhje me marrëveshjet politike. Prandaj vlerësoj që ka kohë nëse ka vullnet politik që të miratohet edhe ky ligj, por uroj që ashtu si që konstatua në samitin e Këshillit të Bashkimit Evropian në tetor të vitit të kaluar, që Maqedonia i ka plotësuar të gjitha kushtet, mos harroni se e ndryshuam emrin e shtetit, e ndryshuam kushtetutën, bëm barazinë gjyqësore, bëm marrëveshjen për sinqësi të mirë me Bullgarinë, bëm shumë ligje reformuese të cilat asnjë vend në rajon nuk i ka bë, dhe jemi aq shumë të avancuar saqë edhe vendet që po negociojnë si Serbia dhe Mali i Zi nuk janë as parafërsisht të gatshme si Maqedonia e Veriut për të filluar negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian. Bashkimi si Evropian do duhet që ta mban fjalën e vet dhe ti akordon Maqedonisë datën për çeljen e negociatave. Po çdo më thon data për qytetarin. Ju e dini shumë mirë se Bashkimi Evropian këtë reformën e gjyqësor nuk është që i kërkon për vete. Këtë reformë na nevojiten neve. Vetë si shtet që të reformohemi, të ndëshkojmë dhe të dënojmë padrejtësinë dhe të sundojë drejtësia në vend, gjë që çdo qytetar i këtij vendi ka kohë që e dëshiron. Dhe tani, sa ju duket afër data dhe sa ka vendi kapacitet për të filluar pastaj me hapjen e kapitujve? Ju e dini shumë mirë se kapitulli 23 dhe kapitulli 24 janë dy kapituj të shumë të rëndësishëm që duhet të hapen dhe sa ka kapacitet vendi. Me bindje, duke ditur se reformën në gjyqësor po ngecin. Me bindjen time, reforma nuk fillon nga... Qfar do t'i tregojmë ne Brukselit, qfar punojmë ne në drejtësi? Sepse po, pa kemi qfar t'i tregojmë Brukselit? Dhe kapitulli 24 janë pikërisht për gjyqësorin. Shifeni kriteret të cilit janë përcaktuar dhe Maqedonia i ka tekaluar të gjitha ato, përfshi edhe kriteret politike. Nuk kemi qfar t'i themi Brukselit më tepër, por Brukselit duhet na thot neve. Për arsye se të gjithë pa priashtim në Bruksel, në kryeqytetet e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian konstatuan se vendimi ose mosmarrja e vendimit në Këshillin e Bashkimit Evropian ishte i turpshëm dhe ishte i padrejt dhe ishte gabim historik. Këtë jeni dëshmitar ju, jam dëshmitar unë, jam dëshmitar dhe qytetarët të cilët po na ndjekin. Prandaj Maqedonia i ka plotësuar reforma. Ne pranver mund edhe të marrim datën, po çfarë? Edhe unë kam bindje që edhe mund të marrim datën, në veçantë ishte inkurajuese deklarata e zonjës Merkel, por më duhet të them që reforma nuk fillon me ca fjalë të shkruara mbi letër, nëse nuk reformojmë kokën, nëse nuk reformojmë mënyrën e të menduarit, mentalitetin. Po pikrisht nuk është në letrën në të cilën po them. Reformon mentalitetin dhe dijen e të institucioneve, të krerëve të cilët i udhëheqin institucionet. Ju e dini shumë mirë se të gjitha rastet gjyqësore të cilët janë hapur janë pa epilog. Ne kemi ligje. Madje edhe ju ligje, përfundon, ju skandon edhe mandati disa. Ne kemi ligje brenda që fillon nga fillimi një procedurë gjyqësore. Po, ne kemi ligje cilësore në vendin tonë dhe na duhet që t'i zbatojmë ato ligje. Kush i pengon gjykatësit dhe prokurorët mos të veprojnë me drejtësi selektive? Kush i pengon prokurorët që të veprojnë si pas ligjit e jo si pas telefonatës? Kush i pengon gjykatësit që të gjykojnë në bazë të ligjit, kushtetutës, bindjeve çfarë është e drejta e jo telefonata? Nga telefonata politike, nga telefonata e pushtetit, nga telefonata e lidhjeve. Kush i pengon gjykatësit dhe prokurorët që mos kenë prirje korruptive ose afinitete të padrejta? Kush i pengon politikanët që të veprojnë drejt? Apo kush i pengon gazetarët sot apo nesër edhe dje që të punojnë në mënyrë të drejtë dhe të bëjnë gazetari investigative dhe të hulumtojnë çfarë do të qoftë keqbërje nga cili do të qoftë pushtetar apo gjykatës apo prokuror? Nuk i pengon askush. Asnjë reformë nuk i pengon. Nuk keni nevojë për ligjin për prokurori të përgjithshme për të bërë të gjitha këto punë dhe për të përndjekur krimet dhe për të dënuar ata të cilët kanë bërë krim. Mos harroni, Bashkimi Demokratik për Integrim është partia e vetme në këtë vend, në historinë 30 vjeçare të këtij vendi, e cila me vendim të kryesisë të konfirmuar në Këshill të Përgjithshëm ka dërguar kërkesë në prokurori speciale dhe në prokurori të përgjithshme që të hetohet secili individ nga 2002 deri në 2020, i cili ka bartur pozicion shtetëror dhe ka marrë besimin e shtetarëve dhe të Bashkimit Demokratik për Integrim.
Në të dyja këto institucione kemi dërguar kërkesa. Kërkojmë që të hetohet gjithë se cili prej nesh duke filluar nga unë, kryetari dhe të gjithë të tjerët. Por, kërkojmë hetim jo politik, hetim jo partijak, jo hetim tendencios për të drejt në përputhje me ligjin dhe jo një përndjekje nga institucionet e shtetit të cilët mund të vihen në shërbim të partive për politikat të caktuara me interesa zgjedhore ose çfarë do qoftë tjera. Zoti Grupi, ambasadori Zhbogar bëri thirrje që vendi të organizoj zgjedhje të lira korrekte dhe demokratike. A kemi kapacitet me një qeveri teknike e cila si shduket për njënë një qeveri e të kacafytjeve dhe të mos besimit. Deri sa disa politikanë thonë se kjo është një pjekuri të cilën nuk e ka dëshmuar në një vend tjetër, që zgjedhjet përgatiten nga pushteti dhe opozita me një qeverisjet përbashkët një qenditore dhe kjo është një pjekuri politike që ja ka mundësu në Maqedoni pushteti opozitës që të futet në qeveri dhe të merë poste të rëndësishme ministrore. Me gjitha të, nëse kemi përplasje të vazhdueshme, a është inkorporimi i opozitës për shkak të mos besimit se pushteti aktual, nëse është vetëm, pa qeveri teknike, mund të organizoj zgjedhje të lira, apo jemi duke dëshmuar me vërtet pjekuri politike se jemi shumë zemërgjorë? Në vlerësimin tim nuk ka të bënë asnjë rast tjetra, për arsye se qeveria teknike apo përfshirja opozitës është rezultati ndryshimeve të ligjit qeverisë, si rjedhoje marrveshjes së Shkupit apo të Prizrenit në vitin 2015. Po, ajo e dim se u formua në raste të jashtëzakonshme, po sa jemi tani në raste të jashtëzakonshëm për të funksionuar, pse nuk u ndryshua ligji për qeverinë? Për shembull, sa është funksionale kjo qeveri? Çfarë bën kjo qeveri? Për arsye se të mos besimit të ish opozitës LSDM në institucionet aktuale të qeverisë dhe përfshirja e tyre në qeverisje në mënyrë që të garantohet pranimi i rezultatit dhe mbarvajtja e procesit zgjedhor, siç e dini 2016 ai ishte jashtëzakont. Më pas taj këto janë zgjedhjet e dyta parlamentare pas atyre zgjedhjeve në vitin 2016, dhe unë jam i bindur që vendi jonë ka kapacitete, Komisioni Shtetëror Zgjedhor është i pregaditur shumë, partitë politike janë të vetëdijshme, qytetarët janë të vetëdijsuar maksimalisht, dhe dinë se si të votojnë, dinë se si të sillen, dhe dinë çfarë mund të jenë pasojat nga keqpërdorimet e proceseve zgjedhore. Kështu që nuk kam asnjë dilemë që dita e 12 prillit do jetë ditë feste, ku qytetarët në mënyrë të lirë, demokratike dhe të qetë do të mund të shprehin vullnetin e tyre, dhe ne, gjithmonë kur kemi qenë në pushtet, kemi garantuar proces fair dhe të drejtë në përputhje me standardet europiane, dhe kështu do të jetë edhe këtë herë. Kacafytjet kanë të bëjnë më tepër me përplasje midis LSDM-s dhe VMRO-s dhe politikave të tyre, por në asnjë formë, në asnjë mënyrë nuk do ndikojnë në procesin zgjedhor, në mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Dhe qytetarët do duhet të jenë rahat për arsye se gjithë procesi do të jetë shembullor. Po shkojmë në zgjedhje sërish me modelin e vjetër, me një kod të pandryshuar zgjedhor, edhe pse u përfol por me vonesë, nuk u pasi aq me seriozitet nga ana e pushtetit për të iniciuar një debat ndoshta më herët, para një viti ndoshta për të ndryshuar modelin zgjedhor, për të hapur listat zgjedhore, për të bërë pak më transparent dhe më afër qytetarit, që ai vetë vlerësoj se cili nga kandidatin do e votoj, kërshi një listet të mbyllur e cila është vetëm një bartës liste. Standardet ndërkomtare të proceseve zgjedhore thonë që kodi zgjedhor në veçanti modeli zgjedhor nuk preket në vitin e fundit të qeverisjes, një vit spaku para zgjedhjeve, si dhe kërkojnë gati se një vit të debatit dhe testimeve, trajnimeve, edukimit të votuesit në rast të ndryshimeve të modelit zgjedhor. E dini që ky model ka ardhur pas marrëveshjes së Ohrit, pas konfliktit të vitit 2001 dhe ndryshimeve kushtetuese të vitit 2002, për arsye të përfacimit proporcional të qytetarëve të komuniteteve në mënyrën e dinjiteshme, dhe si që dini, jemi përcaktuar për 6 zona zgjedhore dhe vlerësojnë që kjo është modeli më i miri i përfacimit etnik të komuniteteve në një shtet multietnik si që është Maqedonia e Veriut. Sa i përket listave të hapura, Bashkimi Demokratik për Integrim për Krah,
listat e hapura që të mund qytetarët të përcaktohen me një formulë të ngjashme siç është në Kosovë, por vlerësojmë që para se të ndërmirret një hap i tillë do duhet një edukim i gjatë, intenziv i votuesit për mënyrën se si do të votohet, që mos të përfundojmë me votat të pavlefshme të cilat do jenë diku nga 60, 70, 80, 100.000 votat të pavlefshme që do kushtojnë shumë në përfacimin e drejt në kuvend dhe në fuqin politike të shqiptarve apo dhe të qytetarve tjerë. Shifeni në Kosovë keni 40.000, 50.000 fleta të pavlefshme, flet votime, për arsye se votohet në mënyrë preferenciale për 5 kandidatë dhe mund bëhen gabime në atë mënyrë duke shpall flet votimin e pavlefshëm. Ndërsa sa i përket një zonë zgjedhore, nga të gjitha matjet të cilat i kemi bërë ne, ky model të cilin po e propozojnë partitë e vogla në kuvend me mbështetjen e lidhjes social-demokrate, i disfavorizon shqiptarët në mënyrë dramatike dhe në veçanti nuk njoh model tjetër në botë ku ka një njësi zgjedhore pa prag zgjedhor. Edhe po diskutohet, po të miret parasysh një njësi zgjedhore, do duhet pa tjetër të bëhet me një prag zgjedhor prej 5%, si që është për shembul në Kosovë, dhe atër mund të edhe të garojmë, edhe ndoshta përfacimi i shqiptarve mund të ngelet i njëjtë. Mos haroni, në vitin 2011, shqiptarët kanë pas 29 deputet, në vitin 2014, në zgjedhje parlamentare, shqiptarët kanë pas 27 deputet, sot në zgjedhjet e 2016, shqiptarët kanë 20 deputet. Arsyeja për këtë është përçarja e madhe e votës në shumë parti. Shifeni se sa parti ka në Republikën e Maqedonisë së Veriut, se janë themeluar nga fillimi nga vitet 90-ta deri më sot. Nuk e filluar nga PPD-ja, nga PDSH-ja, partia e Zotit Halimi, Ilias Halimi, partia e Zotit Hysni Shaqiri, partia e Zotit Rufi Osmani, Alternativa, Besa, Alianca, LRPDSH, RDK, BDI, shumë parti të cilat në fakt vetëm gjë që e kanë bërë në historikun e pluralizmit në Maqedoni është humbja e mandateve shqiptare. Për arsye se nuk kanë patur mundësinë që të tregojnë ndonjë kontribut tjetër përveç se përçarjes së votës si dhe humbjes së mandateve në kuvend. Më vije keq që e shoh këtë narrativ në vazhdimësi që nga viti 2002 deri më sot, që vetëm agjend e partive politike opozitare shqiptare është Bashkimi për Rënim. Nuk ka bashkim për projekt, nuk ka bashkim për ndërtim, po të gjitha këto parti politike, duke filluar nga e para deri tek e fundit, bashkohen për ta mposhtur BDI-n dhe thonë që do i rënojmë të gjitha të arriturat. Cilat të arriturat Bashkimi Demokratik mund t'i mposhtin dhe mund t'i rënojnë? Flamurin, gjuhën, universitetin, 25.000 administratorë, antarësimin në NATO, procesin eurointegrues. Pjesë e meritave për antarësimin e NATO, për zyrtarizimin e gjuhës shqipe, ka edhe opozita shqiptare, zoti grupi. Pa hamë thoni cilat. Ka dhën votën në kuvend. No, a jeni sigurt që ka dhën votën në kuvend? Për këtë çfarë po flitni? 92% të ligjeve reformuese opozita shqiptare në Maqedoni nuk i ka votuar. Po që se doni unë që nesër ja u dorëzoj listën me gjithë listingun e votimit. Nuk ka votuar për ligjet reformuese. Në çfarë si kujtohet qytetarëve shumë mirë, në leximin e tretë të ligjit për përdorimin e gjuhëve. Në fakt as në leximin e parë nuk e votuan në komisionin parlamentar kur protestonte aso kohë nëse ju kujtohet VMR-ja dhe Besa duke trokitur nëpër tavolina kundër miratimit të ligjit për përdorimin e gjuhëve dhe më pastaj në çfarë si ju kujtohet shumë mirë gjatë incidentit që e bëri Gruevski me kryetarin e kuvendit zotin Talat Xhaferi në leximin e tretë të ligjit për përdorimin e gjuhëve, një nga liderët e opozitës nuk e votoi ligjin. Dhe këtë mund të shifni në stenogramet. Kështu që në gjithat huti që u bë aty, me gjithat u incidente, duke patur deputet në këmbë, duke patur Gruevskin, duke hedhur ujë tek kutia e votimit e zotit Xhaferi, dhe në gjithat incident ku neve na duheshin pa tjetër 61 vota pro, për arsye se ishte leximi i tretë dhe i kthyer nga Ivanovi aso kohe, një lider i një partije politike shqiptare nuk votoi. Do shta e dini ju më mirë këtë pjesë, sepse stenogramet... Po shifin një stenogramet dhe numrat, pa. Ok, t'i kthejemi pak fushatës. A mund t'ju sjell sërish vota, marveshja Prespës, marveshja me Bulgarin, ligji për gjuhët, edhe pse është votuar, ka hyrë në fuqi, dorën zemër, nëse mirë atë reper, për shemë u qyteti Shkupit, akoma administrata e qytetit
nuk po komunikon me qytetarin, nuk i nënshkruan kontratat në gjuhën shqipe. Nga ka problem ngecje në aspekt të përdorimit të gjuhës. Por me gjitha to, a mund të sjellin vota sërish marrëveshja e Prespës në këtë fushat, marrëveshja me Bullgarinë, ligji për gjuhët? Shifeni, pavarësisht të pjesës tjetër që do të flasim pastaj për motën, për dhe temat të tjera të cilat ju do t'i shtjelloni apo do t'i ofroni qytetarit? Barazin gjuhësore për indjenë shqiptarët. Shqip flet prezidenca, shqip flet qeveria, shqip flet kuvendi, shqip flasin ministrit, shqip flasin komunat, ju flisni shqip ku do që tjetë. Doja shemu konkret qyteti i Shkupit. Qyteti i Shkupit çdo shenjë të cilën unë shoh është edhe në qytetin në gjuhën shqipe. Në për gjithë qytetin, çdo komunikim të cilin e bëjnë, çdo komunikim, po edhe administrata shqip me qytetarin. Në çonse ju i drejtoheni shqip, ato janë me do e mos e kanë që t'ia u kthejnë përgjigjen edhe në shqip. Në çonse nuk është ashtu, mund të drejtoheni te inspektorati i gjuhës, te drejtori i inspektoratit të gjuhës, i cili është në themelim e sipër, e kemi zgjedhur drejtorin, e kemi miratuar ligjin dhe kryetari i Shkupit xhobitet në përputhje me ligjin për përdorimin e gjuhëve, dhe gjoba nuk është e vogël, që them drejtën, i keni pa që gjobat janë deri në 5000 euro për mës zbatimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve. Nuk shoh ndonjë ngjecje, shoh mungesë të kapaciteteve për të përballur me kërkesat e ligjit, të cilat do i ndërtojmë në ecuri e sipër. Ç'është më rëndësi është instaluar barazia gjuhësore e shqiptarëve gjuhës shqipe në Republikën e Maqedonisë, ashtu siç është premtuar. Marrëveshja e Prespës, ajo e Bullgarisë, me Bullgarinë vitin... dhe ligji për gjuhët, a mund t'ju sjellin vota në këtë zgjedhje? Në vitin 2016, nëse ju kujtohet, kishim premtim barazinë gjuhësore. E tham, e bëm. Kishim premtim antarësimin në NATO. E tham, edhe atë e bëm. Kishim premtim çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Ja, zonja Merkel thot që në muajin mars do vëmë përpjekje që t'i hap negociatat, por gjithë ne bashkarisht e dim që jemi në prag. Dhe hapja e negociatat është dyfishim i ndihmës së Bashkimit Evropian për Republikën e Maqedonisë së Veriut, që do thot shumë më shumë para, shumë më shumë instrumente dhe shumë më shumë reforma për qytetarët për cilët ju folët më herët. Pra, premtuam konsensualitetin. E tham edhe atë e bëm. Konsensualitet edhe në komuna në zgjedhjet lokale të vitit 2017, edhe në zgjedhjet prezidenciale të cilat i fituam me kandidat konsensual midis shqiptarëve dhe maqedonasve, kandidati i Përbashkët, i cili sot është maqedonas, nesër mund të jetë edhe shqiptar, siç u bë shqiptar dhe kryetari i kuvendit apo gjithë ato institucionet të cilat i përmenda më herët. Edhe premtimi i fundit ishte barazia ekonomike, ne e morëm edhe komisionin për çështje ekonomike në qeverinë e Republikës së Maqedonisë dhe barazia ekonomike kërkon goxha kohë për të arritur, por jemi në procese sipër sepse me përfasimin e drejtë dhe adekuat, me marrjen e institucioneve kyçe në shtet, ne po arrim deri te një barazie ekonomike midis shqiptarëve dhe maqedonasve gjithashtu. Pra, në kuvend kur dola dhe thash me miratimin për të ligjit për administratorët, Bashkimi Demokratik për Integrim ka plotësuar 100% të premtimeve të veta zgjedhore para qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Çdo ligj të cilin ne kemi premtuar, çdo proces në kuvend të cilin ne kemi premtuar para qytetarëve, e kemi miratuar dhe e kemi tejkaluar. Ndaçit ansamblin kombëtar të valleve, ndaçit ligjin për 22 nëntorin, ndaçit ligjet për tregjet të xhelbërta, ndaçit ligjin për avancimin e administratës, ndaçit ligjin për ndryshimin e emrit, ratifikimin e marrëveshjes, ndaçit ndryshimet kushtetuese, antarësimin NATO. Çdo gjë që kemi premtuar, i kemi zbatuar, i kemi miratuar. Prandaj, në këto zgjedhje, nuk do dalim me marrëveshjen e Prespës, me marrëveshjen e fshinjësisë mirë, me barazinë gjyqësore, apo me gjitha këto që i kemi bë, vetëm do i përkujtojmë qytetarët që BDI-a si një parti konsistente, si partia më etabluar dhe më organizuar me besimin absolut të qytetarëve shqiptar nga 2002 deri në 2020, atë që e premton edhe realizon. Qytetarët e din që konsistenca e BDI-s është arma më e fuqishme në duart e partisë tonë. Atë që e ka thënë Ali Akmeti në 2002-ën e thotë edhe sot. Shifeni deklarata, shifeni qëndrimet, nuk ka lëkundje në qëndrimet tona. Nuk jemi parti epizodike, ne jemi parti e cila ndërton procese dhe izbaton ato. Në këto zgjedhje, në të cilat dalin përpara, kemi vendosur via të kuqe. Via të kuqe janë, nuk ka kthim prapa nga marrëveshja e Prespës, nuk ka kthim prapa nga marrëveshja e fshinjësisë mirë dhe nuk ka kthim prapa nga marrëveshja e Ohrit.
prioritet absolut vettingu dhe drejtësia jo selektive, arritja e drejtësisë jo selektive, si dhe prioritete tjera në çështë doni ju tregoj tash, në çështë doni ju tregoj edhe më pastaj, të cilat i kemi miratuar në kuvent në Kongresin Partiak. Dakord. Atëherë, do doja të t'ju pyesja që a prisni një fair play fushat karshi me subjektet e tjera politike. Ju e dini se tendencat e subjekteve politike maqedonase është që të thithin votën shqiptare dhe kanë filluar edhe vizitat në për vendbanimet shqiptare. Këtë ka bërë LSDM-ja në 2016-ën që mori një numër goxha të madh të votës shqiptare. Dhe tani, si a do të mund të këthemi sërish atë votën e humbur në këto zgjedhje? Çfarë ju do t'i ofroni qytetarit në këto zgjedhje që ta zhbindni ato që ju voton sërish? Është legjitime që të gjitha partitë të garojnë dhe të kërkojnë votën e secilit prej qytetarëve, pa marrë parasysh prejardhjen e tij apo të saj etnike, kështu që është proces legjitim edhe ajo që LSDM-ja kërkon votat nga shqiptarët, apo që ne mund të kërkojmë votat edhe nga komunitete tjera në këtë vend, apo që opozita mund ta bëjë të njëjtën, është fare legjitime. Po më pyetët që a presim një rrethana fair, atmosferë fair, gar fair në këto zgjedhje, më duhet të them që jo. Ne garantojmë proces të lirë demokratik. Në këtë parafushat ndëgjuam çfarë mos nga liderët e disa subjekteve politike. Ne si parti institucionale, si parti e cila është në pushtet, garantojmë proces të lirë demokratik, të drejtë dhe shprehje të lirë të qytetarëve të vullnetit të tyre. Por nuk presim gar fair nga opozita për arsye se anonçimet e tyre, do të thotë paralajmërimet e tyre janë përshkatruar, janë përtrenuar. Ato thonë, hajde të bëhemi bashkë që tam poshtin BDI-n dhe gjithçka që BDI-ja përfaqëson. Çka do bëjnë? Do i përzën nga puna 25.000 administratorët të cilët i kemi sjell në punë nga 2002 deri më sot? Do e shfuqizojnë ligjin për përdorimin e flamurit kombëtar, do e shfuqizojnë përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe, do e ndryshojnë kushtetutën duke e ndryshuar emrin prapë duke e kthyer në të kaluarën. Do i rënojnë dy universitete shqiptare, edhe atë Nën Tereza në Shkup, edhe atë Fadri Sulejmanin Tetov, do i prishin shkollat, qerdhe, spitalet të cilat i kemi ndërtuar, çfarë do të rënojnë? Çfarë do të rënojnë dhe çfarë do të bëjnë? Ne dalin me projekt. Prandaj them që është gar jo fair, sepse përballemi me një prirje të egër të urrejtjes patologjike ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim dhe gjitha këtyre punëve të cilat i kemi bërë deri më sot. Dhe kjo më shqetëson njerëzakonisht shumë, sepse nuk po zgjedhin mjete për të sulmuar BDI-n dhe për të invaduar, për të sulmuar çfarë do të qoftë që përfaqëson si vlerë kombëtare BDI-ja. Deshtëm ne apo nuk deshtëm, BDI-ja është pasardhëse ushtrisë shërbimtare kombëtare. Alia Meti është figura më e pastër kombëtare në rajon. Alia Meti është vlerë kombëtare ririlindas i fundit në këtë vend, i cili në fakt duhet të çmohet nga të gjithë ne. Këto përpjekje të egërta të urrejtjes, shfaqje patologjike për marrje të pushtetit nëpërmjet të rënimit, nuk i nderojnë asnjë prej liderëve të opozitës. Prandaj është gara jo fair. E shifni me çfarë do të qoftë mënyrë, me çfarë do të qoftë materiale, me bashkëpunim edhe me djallin, përpiqen që të rënojnë çfarë do të qoftë që kemi arritur. Dhe kjo nuk do kalon atë shkollaj për arsye se qytetari nuk e ka përdin dot. Qytetari kërkon një jetë më cilësore, qytetari kërkon paga më të mira, qytetari kërkon pensione të sigurta, shërbime të mira shëndetësore, shkolla cilësore, kërkon një jetë të rehatshme dhe të lirë. Nuk dëshiron vrasje, reketime, nuk dëshiron korrupsion, nuk dëshiron zhvatje, nuk dëshiron gjuhë të tillë të urrejtjes ndaj tjetrit. Prandaj qytetarët janë përcaktuar me urtësinë e Alia Ahmetit dhe konsistencën e Bashkimit Demokratik për Integrim, e jo me urrejtjen, rënimin dhe ofendimet të cilët vijnë nga opozita. Më shkoj më larg. Do thot eksponent shumë i lartë i opozitës del dhe sot shqiptarët. Ja ju jeni administrator në sektor publik apo të tjerët. Thot që 25.000 shqiptarë ju sjellin, më falni, të tjerët, gazetarë, po punoni në televizion. Do të thotë, të gjithë këto 25.000 ju sjellin burek maqedonasve në vendet e tyre të punës. Shqiptarët shërbejnë vetëm për të sjellë burek maqedonasve. Kjo është, mos të përdori ndonjë term më të rënd, po kjo një padrejtësi e jashtëzakonit. Kjo është, them drejtën, më irriton, më nxjerr prej lëkure vetëm kur e ndëgjova, e le më kur përsëritet dhe le më kur të arsyetohet edhe më tej një gjë e tillë. Po çfarë konsistencë kërkoni kur tre parti nuk mund të bëhen bashkë? Diskutojnë gjithë ditën se kush është më i madhi prej tyre, duke qenë në opozitë.
Po çfarë më i madh kur njëri ka 1 deputet, tjetri ka 2 deputet dhe kanë rezultuar në përçarjen e votës së shqiptarëve. Më tregoni, cila parti shqiptare nuk është rezultat nga përçarja e mbrojtshme? Cila? Të gjitha kanë dalë si pjesë e përçarjes. Nga një parti e cila është PPD dhe pasardhëse legjitime e vlerave të Partisë për Prosperitet Demokratik është Bashkimi Demokratik për Integrim sot. Më pastaj del PDSH-ja nga përçarja me PPD-n, del partia e Ilias Halimit, del partia e Ysni Shaqirit, del partia e Bila Kasamit, Afrim Gashit, del partia e Mendutaçit, Ziadin Sela, po deri 2014-ën i bënte Temena Mendutaçit. Dhe tashmë del oponenti më i egër i Zotit Thaçi. Dhe një përplasje të madhe. Ato që nuk mund të rinë bashkë në shtëpi, që nuk kanë rahatinë në shtëpi, si mund të abëjnë të mirë shtëpina për bashkët të cilën ne e kemi bashkë? Cili prej atyre garanton mirqenje të qytetarve kur nuk kanë arritat mirqenje të abëjnë në familjen e vetë, në shtëpinë e vetë, në oborin e vetë? Të gjithë janë rrëdhoj e përçarjeve të brendshme partijake dhe vazhdojnë të përçajnë shqiptarin. Ju kujtohet bashkimi, uniteti, RDK dhe LRPDSH në zgjedhjet e 2014-ës? Paraqitesh si koalicion i jashtëzakonshëm i fitoreve të mëdha. Ku janë ato sot? Ku është ai koalicion? Ku është LRPDSH-ja? Nuk ekziston. Ku është RDK-ja? Ku është Uniteti? Ekziston ky koalicion më? Nuk ekziston. Vëjojmë edhe më tej. Garon në zgjedhjet e 2017-s lideri i LRPDSH zoti Ziadin Sela dhe i humbes zgjedhjet në Struk, në vendlindjen e tij nga zoti Ramiz Merko. Garon zoti Bilal Kasami si kryetari i lëvizjes Besa në Tetov dhe i humbes zgjedhjet nga zonja Teut Arifi. Dy lider të partive të cilët pretendojnë ta udhëheqin popullin shqiptar humbin në 2016-ën, humbën në 2017-ën, humbën në 2018-ën në referendum. Nuk dolën për të vetuar, ju e dini shumë mirë që të gjithë ata nuk dolën për të vetuar për referendumin për ndryshimin e emrit dhe integrimin e Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian. Humbën edhe në vitin 2019 në zgjedhjet prezidenciale kur dorën me sloganin e madh shqiptari për shqiptarin, ndërsa më pastaj bënin pazare me LSDM dhe me VMRO se kujt ja japim votat në rrethin e dytë dhe nuk bartën përgjegjësi asnjëri. Hajde këto procese tjera mund të jenë proceset përgjithshme, po kur humbet në Struk Ziadin Sela, kur humbet Bilal Kasami në Tetov, si mund mos bartë përgjegjësi dhe të jep dorëheqje dhe të ketë fytyrë që të kërkon zgjedhje prapë? Po mendoni se qytetarët janë naiv dhe nuk i shohin këto? Po? Po qartë, zoti Grubi, përpara nuk është që jeni marrë shumë me opozitën dhe me prononcimet apo akuzat që i ka bërë opozita në vazhdimësi ndaj Partisë Shqiptare në pushtet kësaj radhe, ndaj BDI-s, po tani jeni pak si më të zëshëm. A mendoni se rrezikohet fitoria e BDI-s në këto zgjedhje nëse opozita bëhet bashkë, qoftë edhe dy subjekte politike që Alianca dhe Alternativa, për cilën po flitet që zyrtarisht, së shpejti pritet që të zyrtarizojnë koalicionin e tyre. Do të thotë, e tha edhe zoti Karavari që do t'ju fitojnë edhe qoftë me dy parti nëse bëhen bashkë, por fitoria më e thellë do të ishte nëse bëheshin të trija. Po vetëm një parti jo, tha. Vetëm ai vet nuk mund të fiton Bashkimin Demokratik për Integrim. Shifrin çfarë konstatimi? Zoti Sela do thotë, po, do të thotë demantoj njëri tjetrin. Një parti politike mund ta me sa e fash nga mediat apo katër deputet më tepër zot. Brenda 3 ditë partia dhe eksponentët e vet, LRPDSH, do thotë e demantoj njëri tjetrin. Del zoti Taravari dhe thot, na duhet spaku një parti tjetër që ta fitojnë Bashkimin Demokratik për Integrim. Me çrast, a i konstaton që vet nuk mund ta fiton Bashkimin Demokratik për Integrim. Dhe thot, më duhet edhe një tjetër spaku që ta fiton. Del, po të njëjtën ditë, lideri i ti dhe thot, ne jemi në anketat për para me një deputet për para. Del të nesërmen dhe thot, nuk ka asgjë nga koalicioni tre palësh. Mbas 2 ore del partia e tij me një komunikat duke demantuar sekretarin e përgjithshëm të partisë dhe thotë jo, nuk është e vërtetë, po jemi në biseda akoma të cilët vijojnë për formimin e koalicionit tre palësh. E shifni seriozitetin. E shifni qëndrueshmërinë dhe konsistencën e këtyre. Është për të ardhur keq dhe këto qytetarët nuk mund që mos ta shohin, nuk mund të mos i shohin këto politika. Do thotë ne nuk kemi të shqetësuar lideri i partisë nuk kemi të shqetësuar që të bashkohet opozita, kanë qenë të sinqertë. Absolutisht po, sepse e dini Zoti Ali Akmeti e thasht, nuk është këtu për një epizod. Zoti Akmeti është institucion në vete. Dhe ai në fakt më përpara do pranonte të humbet Bashkimi Demokratik për Integrim se sa të humbasin shqiptarët në Maqedoni. Që po konstatohet, 2016-ën ne fituam, humbën shqiptarët. Humbën 10 mandate të cilët u zhdukën nga përçarja dhe nga narrativi tyre. Do thotë, ne
shumë sincerisht ju them, me shumë vetbesim dhe me shumë dashamirësi, nuk kemi asnjë shqetësim nga opozita shqiptare në Maqedoni, të vetmin shqetësim e kam rreth devijimit, banalizimit, urrejtjes dhe mosgjedhjes së metodave për të mposhtur të gjitha të arriturat e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe kjo më lëndon për arsye se e lëndon zhvillimin e një shoqërie demokratike në të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Nuk mund të kemi zhvillim, nuk kemi të kemi një rini të shëndosh kur shohim një opozit e cila mobilizohet vetëm për të rënuar. Imagjinoni sa defetiste është për një parti politike e cila kërkon koalicion, e janë i të bëjmë i bashkë të mposhtin bëdin, sepse vetë nuk mundemi, dhe e pranon, dhe qëfar motivimi është kjo për votuesit? Ja, le dalim pra ma si qenë kanë asë të fuqishme, gjithë se cila për i tyre veç e veç, le të matet me Bashkimin Demokratik për Integrim. Gjithë se cila, me një vot le dalim për para dhe ato do fitojnë dhe ne do bartin për gjithësin tonë. Le të dalin dhe le ta sfidojnë Bashkimin Demokratik për Integrim, le ta sfidojnë Ali Akmetja dhe le ta sfidojnë gjithë neve. Përse ju duhet, do thot Bashkimin, në qofë se janë as të sigurt. Ne i kemi anketat e të gjitha partive politike tjera, nërsa Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka bërë anketë tash më gati se 3 muaj të fundit, dhe këtu duhet ta demantoj njërin për këtyre eksponentve, i cili tha, ne i kemi anketat e Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe kjo flet për gënjeshtër, zdi si ta quaj, më shumë se sa, më pak se sa gënjeshtër. Kur dikush thot, unë e kam anketën tënde, aty nuk e anketë, nuk e bë. Do sot e thot në televizion kombëtar këtë punë, dhe i mashtron qytetarët. Dhe kjo tash mu më krijon bindjen se në fakt janë mashtrues, dhe gjatë gjithë kohës mire me mashtrimet e tila, kur gënjen për diçka që e din ti që është faktike. Dashit në anketat e lidhje social-demokrate, bile sot mi dërguan, dje edhe partit politike tjera, jemi më shumë se 50% nga të gjitha ato bashkë. Po të bëhen të gjithë bashkë me PDSH, me Alternativë, me BES, me RDK, me LRPDSH, dhe me të gjitha ato që ekzistojnë e nuk ekzistojnë, BDI do të del përsëri më shumë se sa të gjithë ata bashkë. Dhe këtë e din ata, pra ndaj kërkohen që të bashkohen, që ta bëjnë dështimin sa më pak të madhë dhe sa më të padhimshëm, dhe t'ja hedhin përgjithsinë njëri tjetrit, Ziadini Bilalit, Bilali Afrimit, apo ai tjetri Menduhit, se ti ke faje pse kemi humb, apo ti ke faje pse kemi humb, që ta zgjasin një gjatësinë e tyre në politikë dhe mos t'japin dorëheqje ose përgjegjësi njëjtë si kur e humbën strugën dhe kur e humbën tetovën si lider partie. Do të thotë, imagjinoni, BDI ka fituar tash më zgaboj 16 procese apo 17 procese zgjedhore, duke përfshirë edhe këtë të Dibrës të fundit. Ja, dhe në Dibër kemi fituar. Do të thotë 5 procese zgjedhore i kemi fitu. Dhe asnjë nuk bartin përgjegjësi, asnjë prej liderëve të opozitës për të gjitha këto dështime të cilat i kanë. Si pretendoni ju ti përfaqësojnë ato shqiptarët kur nuk kanë vlera morale për të ballafaquar me përgjegjësi demokratike pas dështimeve të një pasnjëshme? Atëherë, zoti Grupi, do doja të pak flisni më tepër për BDI-n se sa për opozitën, sepse nuk kemi asnjë përfaqësues si nga opozita sonte këtu. Para se të kaloj tek koalicionet, shkurt do desha të di cila do jetë oferta juaj. Po e zëm për të riun i cili do të voton për herë të parë. Faleminderit shumë. Në këtë zgjedhje vetëm pak të përfundoj, ju lutem se di se po flisni me padurim të përgjigjeni, por sepse e dini se dhënat e Eurostatit, të dhënat e fundit po flasin për një migrim jashtëzakonisht të madh nga Maqedonia e Veriut, 12% për një dekadë e popullatës nga Maqedonia ka mërguar jashtë. Atëherë, si do ta joshni një të ri që t'ju votoj pikërisht ju si subjekt politik, si do ta joshni një gjenerat të mesme që t'ju besoj, apo një gjenerat më të vjetër? Do me thonë, çka është ajo risi që do t'ofronin këto zgjedhje? Po sa i përket gjeneratës mesme, më intereson për rinin fillimisht, edhe për rinin do vitë të gjitha, nëse po, mund të më lejoni një pak hapësirë. Migrimi është jashtëzakonisht i madh. Imagjinoni tani me ligjin e ri, të cilin do hyn në fuqi që në muajin mars apo për të shkuar në Gjermani, atëherë do të zbrazet. A për shkuar me doa ligjin për rinin, po flisni. Jo, atëherë nuk e di se kush do të votojë në Maqedoni, zoti grupi. Do ju tregojmë. Do thot, sa i përket besimit ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim, mendoj që kjo është një konstante pa lekundur, që nga 2002 deri 2020, dhe këtë e dëshmojnë
zgjedhjet, e dëshmon rezultati zgjedhor, e dëshmon vullneti i qytetarëve që kanë besim të palëkundur në Aliametin dhe Bashkimin Demokratik për Integrim, duke fituar gjithmonë 50% plus të votave të shqiptarëve në këtë vend. Ju e dini që BDI-ja, natyra e formimit të Bashkimit Demokratik për Integrim është e jashtëzakonshme. Nuk është si këto parti tjera të cilët formohen në për kancelari, apo në për përçarje, apo në për procese rebelimi. Bashkimi Demokratik për Integrim është rjedhoj e një kryengritje luftarake të shqiptarve në Mazdoni për barazi, ushtri shqiptare kombëtare dhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Filluam me proceset e ndryshimi, si që thashme për pjekit për liri, ndryshimin e kushtetutës, sjedhin e flamurit, gjuhës universiteteve, provacimi drejt adekuat, ndarjes teritoriale, decentralizimit, shumë shpejt do flas dhe besoj që qytetarët kanë nevojë që të i dëgjojnë të gjitha këto çështje. Vazhduam në përmjet të barazis duke marë kryetarin e kuvendit, ministrin e mbrojtjes, ministrin e punëve të brendshme, kryetarin e federatës, federatës futbollit shqiptar, avokatin e shtetit, avokatin e popullit, shumë institucione të tjera, duke i drejtuar si shqiptar dhe duke i bërë këto në mënyrë të suksesshme, duke sjellur barazinë gjyqësore në vend dhe tashmë kemi ardhur te një proces i ndërtimit të Bashkimit Demokratik për Integrim për dekadat e ashme, për arsye se konsiderojmë BDI-n si aset kombëtar, si pasuri kombëtare dhe duhet të ketë jetëgjatësi njësoj si partia konservatore apo laboriste, apo partia republikane, apo demokrate në Amerikë dhe prandaj kaluam në për një proces të reformimit të thellë, pa asnjë shamat, pa asnjë incident, pa asnjë hatërmbetje. Në fillim të vitit të kaluar, formuam komision për zbatimin e zgjedhjeve në parti. Filluam me riregjistrimin e tërësishëm të antarësisë, siç u thash, instaluam vetting gjatë antarësimit të antarësisë së re. Bëm regjistër të ri të antarësisë. Vijuam me forumin e grave të Bashkimit Demokratik për Integrim. 1129 gra në kuvend zgjedhor për kryesinë e re të forumit të gruas. Besoj keni pa incizimet, janë publike, le t'i shohin qytetarët. Një kuvend jashtëzakonisht i madh, i fuqishëm, potencial me kapacitete intelektuale, zgjodhi kryesin tërësisht të re të forumit të gruas së Bashkimit Demokratik për Integrim. Dy javë më pastaj, në zgjedhjet prezidenciale gjersa ishim, bëm zgjedhjen e tërësishme të forumit të ri, të forumit rinor të Bashkimit Demokratik për Integrim në prezencë të diku tek 2000 të rinjve në sallën sportive në Tetovë dhe ky ka qenë një kuvend spektakolar ku kishim mysafir edhe Erjon Veliajin, kryebashkiakun e Tiranës. Më pastaj vijuam me mbi 500 këshilla vendor zgjedhje me transmetime të drejtë për drejta në Facebook dhe në rrjetet sociale të gjitha zgjedhjeve në Bashkimin Demokratik për Integrim në mënyrë më transparente. Më thoni një parti të cilën e cila ka bërë këtë në rajon, jo në Maqedoni, në rajon, e cila ka bërë në këshill në celulën më të vogël të partisë, ne kemi bërë transmetime të drejtë për drejta dhe proces demokratik të zgjedhjeve. Mbi 500 këshilla vendor në 36 degët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Zgjedhje tërësisht transparente, tërësisht demokratike, të transmetuara drejt për drejt në televizion. Cila parti i ka bërë këto? Morën të organizohen në Vrapçishë, u bën pikë 5, vetëm në një këshill vendor atje, lërë më të organizohen në një parti politike. Organizuan forum i rinor gjysma e sallës që doli jashtë nga protesta e zgjedhjeve të cilat i kishin. Më tregoni për një incident në zgjedhjet e Bashkimit Demokratik për Integrim. Mbi 90% të këtyre 500 këshillave vendor janë kryetarë të rinj me kryesi të reja. Gati se 100% të këtyre 36 degëve udhëhiqen nga kryetarë të rinj të degëve të Bashkimit Demokratik për Integrim. Më pastaj, si kuror, si qershia mbitort, organizuam kongres me mbi 4000 njerëz në sallën e sporteve Kalaja këtu në Shkup me transmetim të drejtë për drejtë në të gjitha mediat dhe në rrjetet sociale. Prej fillimit deri në fund, duke mos mbyllur as edhe zgjedhjet brenda partijake për opinionin që t'i lëm hapur, që të shohin demokracinë në vepër. Dhe 4000 njerëz, kush e bën këtë? Kush bën kush shfash një demokraci në atë nivel, po që se nuk e ka bërë Bashkimi Demokratik për Integrim. Tregoni një shembull tjetër, cila do qoftë parti që ka mbetë me transmetim të drejtë për drejtë të gjithë kuvendit. Zgjodhëm këshill të përgjithshëm që është organi më i lartë në mes të dy kongreseve, gati se 70% të ri me përbërje të re. Do thotë, po shohim një reformë jashtëzakonisht të fuqishme të Bashkimit Demokratik për Integrim të paparë në këtë vend, pa asnjë hatërmbetje, pa asnjë ofendim, pa asnjë braktisje, po në mënyrë më demokratike të mundshme dhe të pranueshme dhe me përkrahjen e gjithëve. Vazhdojmë te pjesa programore për cilën e fillova gjithë këtë elaborim. I miratuam 5 rezoluta.
diskutuam gjëre gjatë me NDI dhe me IRI, të dyja këto organizata amerikane të cilat i kanë qëndruar Bashkimi Demokratik për Integrim pranë që nga themelimi e deri më sot. Me NDI kemi punuar në strukturimin e partisë, tash vile edhe për këtë vikend kishim trajnim me ato, ndërsa tek IRI kemi punuar në përpilimin e programës së re. Kemi program jashtëzakonisht moderne, bile të cilën do i marrin lakmi edhe partitë maqedonase për arsye se kemi diskutuar dhe me to. Mos ta zgjas shumë, do ju përmendi prioritetet programore. Programi moderne, programore. Me gjithë ato sa është konkrete, realizueshme dhe e besueshme nga ndëruar, me qytetarit për ndëruar, ju votuar, zoti grupi. Ndëruar, unë prapë po them, unë ju kuptoj dilemën, unë ju kuptoj dilemën, rinia po na ikë jashtë. Unë ju kuptoj juve dilemën plotësisht, po dilemat e juja i sharon rezultati Bashkimit Demokratik për Integrim, konsistenca. Unë sa po ju thashë kemi realizuar 100% të programit tonë. Çdo gjë që kemi premtuar qytetarit dhe ka kërkuar prej neve, e kemi realizuar në këtë program. Do thotë, çfarë do të qoftë që kemi thënë, dhe kjo është një gjë që e karakterizon Bashkimin Demokratik për Integrim, e kemi realizuar dhe i kemi vëmë pikën. Dhe këtë e din qytetarët dhe prandaj e japin besimin Ali Ahmetit dhe BDI-s, sepse e din që nëse ai thotë që do e bëj këtë punë dhe do e bën. Edhe nëse vonon disa javë apo disa muaj, e përsëri do e bën këtë punë. Të ndalëm të prioritetet programore që janë jashtëzakonisht moderne, joshëse për rinin këtu në vend. E para quhet integrim konsensual. Kemi arritur deri tek një tokë fjalësh i kombinimit të dy prioriteteve të mëparshme, integrimi euroatlantik dhe demokracia konsensuale. I bashkuam këto në integrim konsensual për arsye se i kemi arritur synimet paraprake. Integrimin euroatlantik e realizuam me antarësimin në NATO dhe shpresojmë në mars me fillimin e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian, ndërsa demokracinë konsensuale e arritëm me falni, miratimin e buxhetit konsensual, me politik, kandidatet konsensual për kryetar komunash dhe me kandidatin konsensual për demokraci, kështu që na ngadhnyen këto dy politika dhe tashmë i avancuam në një nivel më të lartë duke quajtur integrim konsensual. Për të integruar shqiptarët dhe maqedonasit në një shoqëri të përbashkët tu në Maqedoni, pa tjetër ajo duhet bëhet nëpërmjet të formës së konsensualitetit dhe pajtueshmërisë të shqiptarëve dhe të maqedonasve. Pa tjetër me konsensus, nuk mundem me imponim dhe me mbivotim. Për të integruar në një rajon, qoftë ajo Benelux, qoftë ajo Schengen, qoftë ajo Union Balkanik, qoftë ajo vende pa kufi, qarkullim pa kufi në Ballkanin Perëndimor, do duhet bëhet me pajtimin e gjithëve. Për të integruar me Kosovë, Serbi, Maqedoni, Shqipëri, Maqedoni, do duhet bëhet me pajtimin e njëri tjetrit dhe nuk mund bëhet me imponimin e njëri tjetrit. Prandaj, dhe ky integrim rajonal duhet bëhet nëpërmjet të konsensualitetit. Për të integruar në NATO dhe në Bashkimin Evropian, pra bëhet nëpërmjet të konsensualitetit, të pajtimit të vendit tonë dhe pajtimit të Brukselit, si dhe vendimet të cilat më i mirë në këto dy organizata janë në parimin e konsensualitetit. E keni ditë, vetëm Greqia bënte ngritë veto dhe të gjithë pajtoheshin me veton. Ja Franca bëri veto tash në samitin e Këshillit të Bashkimit Evropian dhe të gjithë u pajtuan në mënyrë konsensuale, sepse vetëm një nëse nuk pajtohet, nuk ka konsensus dhe nuk ka vendim. Kjo është prioriteti joni i parë, pra konsensualitet në të gjitha absolutisht vendimet dhe politikat e këtij shteti. Prioriteti joni i dytë është vettingu, edhe si politik, edhe si instrument për të ardhur deri te sundimi i ligjit dhe drejtësia jo selektive. Elaborova pak më herët që drejtësia jo selektive dhe sundimi i ligjit, parashikueshmëria ligjore, është parakush për zhvillim ekonomik dhe për investime, sepse njerëzit nuk investojnë në një vend ku vendoset sipas telefonatës, e jo sipas ligjit, ku vendoset sipas të fortit e jo sipas të drejtit. Kjo është prioriteti i dytë. Prioriteti i tretë, vetingun, e thash, edhe për politikan, edhe për gjykatës, edhe për prokuror, duke nisur nga vetë Bashkimin Demokratik për Integrim. Prioriteti i tretë quhet cilësia e jetës, jetesë cilësore. Dhe kjo parashë avancimin, avangard të Bashkimit Demokratik për Integrim në përtej çështjeve etnike dhe duke diskutuar cilësinë e të jetuarit. Pse, për shembull, kemi parakusht jetëgjatësinë e individit. Për shembull, në vendet skandinave jetëgjatësia arrin deri tek 90 vite, jetëgjatësia mesatare, ndërsa tek ne jetëgjatësia mesatare mund të jetë 70 deri në 74 vjet. Çka e bën dallimin? Pse është jeta më e mirë atje e pse është jeta më e vobekët këtu? A e bën cilësia e ajrit, a e bën cilësia e arsimit, a e bën cilësia e shëndetësisë, a e bën cilësia e shërbimeve, a e bën cilësia e infrastrukturës? Këtë e kemi detektuar në programin tonë dhe e ofrojmë si zgjidhje. Një nga zgjidhjet e keni diskutuar. A e bën zoti grupi sigurisht? Absolutisht po. A e kemi zoti grupi, as cilësi më e mirë, as shëndetësi të shëndosh, as arsim cilësor. Domethënë, të gjitha segmentet. Unë mendoj që ky defetizëm nuk ka vend tu për arsye se nuk është aq zi të cilën ju e paraqisni.
dhe jemi duke i adresuar të gjitha këto çështje, për shembull në cilësinë e arsimit, në reformat arsimore, kemi dalë me një ide për të pasur arsimim të dedikuar, që me shembullin e Estonisë, e dini Estonia është një e-shtet, shtet elektronik, ku që nga certifikata e lindjes deri tek votimi në zgjedhje parlamentare lokale, bëhet në mënyrë elektronike dhe çdo gjë është elektronizuar. Dhe ne kërkojmë që të instalojmë një subvencionim apo një fushat të një arsimit të dedikuar të rinis në Republikën e Maqedonisë që tjetë kompatibile me tregun modern europian euroatlantik në mënyrë që ti drejtojmë të ri të arsimon, le themi për IT, ti subvencionojmë spaku 50% të trimve që të specializohen në IT dhe të mund të shërbejnë tregu njashtë duke qenë duke punuar nga shtëpia. Kjo është ideja e arsimimit të specializuar. Një ide tjetër të cilën kemi ardhë pas shumë analizave është tek reduktimi i stresit dhe shëndetit mendor. Ju kujtohet, kemi dalë me propozimin që ditëve të premte të punohet me gjysmë orarit punës, pra prej 8 deri në 12 apo 7 deri në 19, në mënyrë që qytetarët të kenë mundësi, të kenë më shumë kohë për familjen e vetë, me fëmijët e tyre, për vetën e vetë dhe për shoqërinë e vetë, dhe në këtë mënyrë të reduktojnë stresin me të cilën ballafaqohen, i cili më pastaj ndikon në shëndetin mendor dhe duke qenë me më pak stres dhe me shëndet më të mirë mendor, është shumë më produktiv kur del ditën e hënë në punë dhe është shumë më i dobishëm për punëdhënësin. Këto i ka aplikuar edhe Finlanda, edhe Norvegjia, edhe Google, edhe Microsoft, edhe shumë kompani të tjera dhe kanë dalë më produktiviteti është rritur i gjitha këtyre kompanive duke patur njerëz me shëndet më të relaksuar mendor dhe me më pak stres, me më shumë kohë për çështje sociale, personale dhe familjare. Prioriteti i katërt është zhvillim dhe vende pune. Flasim aty për parashikueshmëri tatimesh, politikave tatimore, flasim atje për hapjen e vendeve të reja të punës dhe garantimin e punësimit e vendit të punës për secilin antar të, për një antar të një familje e cila nuk ka asnjë të ardhur në atë familje. Do thonë në çonse kemi një familje tre antarëshe, katër antarëshe, e cila nuk ka asfar të ardhura, ne do t'i garantojmë prioritet punësimi asaj familje gjatë mandatit dhe do ta realizojmë atë. Njëjtën kohë i japim prioritet punësimi rinis. Prioriteti joni i fundit, i pesti, por jo për garancia i fundit, po për ta rrëmbullaksuar gjithë këtë politik, është rinia në vend të parë. E kemi vendosë rini në vend të parë. I kemi dhënë rëndësi statutare në politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim, duke ju garantuar vende në ndërtimin e politikave, në zbatimin e politikave dhe në listat zgjedhore të Bashkimit Demokratik për Integrim. Gjitha këto të cilat i bëjmë, konsiderojmë nëpërmjet integrimit konsensual, vetimit, drejtësisë jo selektive, sundimit të ligjit, zhvillimit, vendeve të reja të punës dhe jetesës cilësore të cilën e shenë vendet perëndimore. Do e prekësh dhe këtu shumë shpejt në përmjet instalimit të këtyre politikave, do kryojnë mundësi dhe standarde evropiane për rinin që ta shetë ardhmën këtu dhe mos ta kërkojnë një jashtë. Do i kryojnë mundësi rinis që tjetë prioritare në punësim. Do i kryojnë rinis që të shërben dhe të punon prej këtu jashtë dhe të ketë ardhura kompetitive me ato të bashkimit evropian. Duke patur që kjo rini do i gjenë të gjitha standarde këtu në Shkup, në Maqedoni, nuk do të ketë nevojë të braktisë. Bile dhe ato të cilët e kanë braktisë si pjesë e kërkimit të sfidave të reja për vetveten, për familjen e vet, do rikthehen në Maqedoni dhe do e gjenë ndërtimin e familjes dhe vetveten këtu në Maqedoninë e Veriut. Këto janë këto prioritete programore të cilat i kemi ndërtuar dhe të cilat jemi duke zhvilluar. Nuk do flas tu për projekte konkrete, në këtë vend do e bëjmë shkollën, në këtë vend do e bëjmë kanalizimin, në këtë vend do e bëjmë spitalin, në këtë vend do e bëjmë sallën. Do thotë Bashkimi Demokratik për Integrim është i përgatitur jashtëzakonisht shumë, me nxi po i pres zgjedhjet e 12 prillit të 2020-s dhe të vazhdon të formon qeverinë e re për të zbatuar këto politika dhe ju e dini se atë që e flasim edhe e bëjmë, atë që e premtojmë edhe realizojmë. Mirë, keni folur jashtëzakonisht shumë, këtë e kam patjetër t'ju pyes jo si funksionari BDI-s, jo si të themi si politikan, por thjesht si një qytetar, si një shqiptar që keni lidhje farefisrore me Kosovën. A mungoi trysnia? Nuk mjaftoi trysnia sa duhet që në as në qeverisjen me LSDM-n tani, por as në qeverisje tjera me VMRO-n, asë si të përfundoj aksi rrugor 12 km Blacë Shkup. Është nënshkruar një marrëveshje, por nuk e dim sa do të zgjasi puna në teren, nuk po shifet asgjë konkrete.
Ju thoni se po i realizonin, po me gjitha të kanë vetur edhe shumë gjëra për të realizuar, zoti grubi. Si ndijeni kure kaloni atak strukor, pa sinjalistik, pa rrug, rrug me gropa, thjesht, dhe përbalem në një autostrad e cila është me të gjitha sinjalistikat dhe është ndërtuar me një budget nga një shtet i cili është shumë i vogël budgeti i Kosovës sa i Macedonisë. Kosova ka nisur... Sa i përket infrastrukturës. Kosova ka nisur që nga fillimi me një budget me zero borxhe. Dhe janë të pakrahasueshme njëra me tjetrën, po pa marr parasysh. Atë mjetet e zoti grupi për të marr parasysh, do thotë 12 kilometra janë. Ja, po t'ja u them, nëse kërkoni përgjigjen. Prandaj, po ju pyes thjesht si shqiptari jo, i cili keni lidhje. Po konstatoni dhe po komentoni, nuk po pyetni, po në rregull, nuk ka asfarë problemi se jeni qytetar dhe juve ju tangon gjithajo gjithçka shërcime. Kufiri Bellanos Fançiç është çështje ditësh për prerje shiriti. Apo dhe u përfundua. Kufiri Lojan Miratoci, cili u përfol shumë, bile edhe në nivel të banalitetit, tashmë u miratua në kuvendin tonë, u miratua në kuvendin e Serbisë, u gjetën mjetën nga qeveria norvegjeze, u ratifikuan marveshje dhe të gjitha procedurat edhe financiare, edhe ligjore janë përfunduar dhe është në proces të realizimit. Nuk janë punë që bëhem brenda një dite. Rruga Shkup-Blac, kemi filluar me një projekt i cili në fakt e ndryshoi konfiguracionin e vet për arsye të ndërtimit të varezave, në qoftë se ju kujtohet të një personi nga Blaca i cili dedikoi gjithë atë tokë falas për qytetarët që të shërben si vareza për të gjithë ata të cilët nuk kanë mundësi. Trasa e kaluar e rrugës Shkup-Blac ka kaluar pikrisht në parat, dhe ne nuk kemi lejuar që të dëmtohet ky gjest human i këtij individi dhe të dëmtohet qendria e varezave. Edhe kemi kërkuar që të bëhet një plan i ri, projektim një plan i ri të rrugës, i cili merr goxha kohë dhe goxha mjete financiare, me çraste edhe është bërë, dhe është dështuar traseja e re rrugore, e kemi shpallur tenderin e ri, do të thotë janë përfunduar të gjitha procedurat, është shpallur tenderi i ri, ka dështuar për arsye se ka aplikuar vetëm një kompani e vetme. Në tenderin e dytë, duke insistuar përsëri që të bëhet para zgjedhjeve, që të fillojë ky proces, dhe të themi edhe këtë punë nisëm dhe do e përfundojmë, arritëm që një kompani, në mosgaboj Graniti, e ka fituar tenderin dhe tashmë është çështje javësh për të filluar ndërtimi i autostradës nga Kufiri në 2.5 kilometrat e parë dhe në proces duke filluar që ta bën ndërtimin e këtyre, do fillojmë ne tenderimin edhe të pjesëve tjera të autostradës e cila do të lidhet me qarkorin e Shkupit, sepse deri aty vjen autostrada. Pjesa tjetër e rrugës prej të Shkupit deri te qarkoria, tashmë në buxhetin e fundit i alokuam mjete qytetit të Shkupit për rekonstruimin e tërësishëm të asaj rruge dhe vlerësoj që brenda vitit që vije ju do esni në për një asfalt të ri dhe shpresoj që do e shikni edhe shenjat e para të autostradës nga Kufiri, cili do lidhet me autostradën në Kosovë dhe do na shpije edhe në Shqipëri, po edhe më tej në Ballkanin Perëndimor. Shëndosh mbas zgjedhjeve. Procesi ka filluar, do thotë tenderi është marrë, është nënshkruar marrëveshja dhe është çështje e kushteve klimatike për të filluar ndërtimi. Do thotë punët kanë përfunduar, ato vetëm duhet që të fillojnë me maçinerinë e tyre ta ndërtojnë autostradën. Zoti grupi, jemi ka fundi e kësaj interviste. Gjysma e 2 marsit logjikisht do të jetë një periudhë zgjedhore, me sipas një logjike apo me angazhime të shumta në terren. Por jo gjithçka fillon dhe përfundon me politikë. Më 26 mars luhet ndeshja e play-offit mes reprezentacionit të Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës këtu në Shkup, me që jeni adhurues i sportit, dikur dhe kryetari i klubit futbolistik Shkupi, me sa e di unë. Unë do desha të flasim pak edhe për sportin, për tifozërinë dhe për padrejtësi që po i bën, po ja që s'kemi kohë në këtë drejtim të flasim. Do t'ju pyes për cilën do bëni tifo, edhe pse është periudhë zgjedhore, sigurisht se do të jeni të angazhuar në teren, për Kosovën apo për Maqedoninë e Veriut. Unë e di për vete dhe familjen time, jemi tifo për Kosovën. E dini, është një koncept shumë i rëndësishëm për t'ja shpjeguar qytetarit, pjesën e përkatësis në Maqedoni. Momentalisht, kryetari federatës së futbolit në Maqedoni është shqiptar, për herë të parë në këtë histori. Në reprezentacionin e Maqedonisë luajnë më shumë shqiptarë sa luajnë maqedonas.
Do të thotë bë ndodhet edhe nga 6 lojtarë, nga 11 gjithsej sa janë, të jenë shqiptar në reprezentacionin e Maqedonisë së Veriut. Kështu që si politikan, nuk e di më pyesni si politikan apo si tifoz, po pa marr parasysh, unë do bëj tifo për më të mirin, letë fitoj më i miri, a i cili meriton ta fiton, letë fitoj. Po, dhe... tifoja nuk kupton edhe një thjesht dëshirë për të fituar, sepse në një lojë, në një garë, ka fitues dhe humbës. Po, unë dua të fiton më i miri edhe më i merituari, e jo a i cili në fakt nuk e meriton fitorën, e njëjtë ashtë edhe në politikë, e njëjtë ashtë edhe në gjyqësor për cilin flisnim, dhe thot, sporti është për dëfrim, sporti nuk është për politikë, dhe në sport nuk dua të shoh përplasje etnike, nuk dua të shoh garë të tillë në veçanti në mes të fushatës zgjedhore, do të jetë diku dita e katërt apo e tretë, në mos gaboj, e fillimit të fushatës zgjedhore. Prandaj është përgjegjësi e gjithë secilit prej neve, unë në veçanti njëri i cili është rritur në stadiume, që t'i ulim tensione dhe të shohim një ndeshje sportive, futbolli, në të cilin vërtet do fiton më i miri dhe më i merituari, sepse në sport nuk fiton ai për cilin e duam, të cilin e duam më së shumti, po fiton ai i cili është më i miri. Gjithmonë keni përgjigje dhe i ikni përgjigjes në fakt? Jo, dash përgjigje, do të thotë jam për atë. Po. A dini se më pyetën, nuk e di cila lojë ishte Shqipëria me Maqedoninë dhe në komision një kandidat deputet, në mos e gaboj Miloshovski ishte, dhe më pyeti, thash, duhet ta ndërpres komisioni se ka futboll lumtë Shqipëria me Maqedoninë, dhe më tha, za kohë ke navi vash? I thash, za nashite. Kuptova. Zoti Grubi, ju faleminderit shumë që ishit sonte në argument. Ju dëshiroj suksese në punën tuaj. Faleminderit juaj. Të nderuar shikues, se juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Ne shihemi në argumentet e radhës mirëmbëjtje.